Hatte den Kontakt. Schreibt mir das. Ich habe den Kontakt. Hatte den Kontakt mit Almir und die Tiere und die Tiere im Mund. Unë mendoj që dhe mendën 2018 do të kemë tek liberalizimi vizave. Edhe pse liberalizimi vizave nuk është agenda evropiane e mirëfillt. Po javën e kaluar kam qenë në Bruxell, kam folur me komisionerin Han dhe me komisionerin Avramopoulos. Këta dy përfaqësojnë Komisionin Evropian në takim me ministrat e mbrendshëm dhe të drejtësisë të shteteve anëtare. Këta afërmësojnë. Ne do të shohim se si Kosova gjatë javës të ardhshme të ketë një plan kohor se kur merret vendimi për liberalizimin e vizave, kur hyn vendimi në fuqi që njerëzit do të udhtojnë pa vizë drejt Evropës, dhe këto duhet ta kemi dhe mendën kryesore. Tek statusi i kandidatit, ne nuk mund të aplikojmë përpa e zbatuar agjendën evropiane të reformave, dhe nëse e shohmi në përqindje se sa u zbatuar kjo agjendë, mendoj që edhe vitin e kaluar dhe si vjet nuk është bërë punë e madhe, duhet të bëjmë punë konkrete. Por jam i mendimit që deri në fund të 2018-s ta kemi një vlerësim dhe mandejnë se ne kemi zbatuar agjendën evropiane të reformave, që është një pako shumë e madhe, atëherë vërtet duhet të aplikojmë për statusin e kandidatit. Por Kosova është vendi i vetëm në rajon e cila nuk e ka statusin e kandidatit dhe kjo do të ishte një avancim i raportit tonë me BE-n. Unë mendoj që dialogu do të fillon në qëshor dhe do të përfundon ndoshta në fund të këti vitit apo mund të përfundon në mes të vitit 2019. Ta shka një plan kohor prej partnerve tonë përëndimor, ka disa parime mbi cilat do të më udheqë faza fundit e dialogut. Ne si qeveri dhe si Parti Demokratike i apëm shtetet plotë Zotit Thaçi që ta udheqë dialogun, me që Zotit Thaçi dhe përshka këtë pozitës e ti kushtetuse e udheqë politikën e jashtme, dhe me që dialogu nuk duhet shihet vetëm nga konteksti mbrendshëm i Kosovës, por nëse në dialog merë pjesë Zotit Vučić, natyrisht që Kosova në mënyrë reciproke duhet të përfaqësohet prej presidentit, ka një mekanizm ndërkombëtar i cili rregullon përfaqësimin e Kosovës në dialog. Tek partitë politike e kisha ftuar çdo subjekt politik që të jetë i bashkuar se të kanë fazës e fundit të dialogut, me që unë besoj që dialogut dhe të përfundoj me një jetë ndërsjelt, por procesi dhe tjetë me i fështirë se sa mund të mendojmë. Prandaj ne kemë nevoj për unitet të mbrendshëm, dhe unitet të mbrendshëm dhe të bëndët që Kosova të artikulohet fuqishëm në arenën ndërkombëtare.